Buna mor. Orpaç müşteri. Hayır bir atışıyor. Hayır palim değil müşteri. Atma kendi puğuna çaba bayla. Elimdir lafı izote, dere çat versin. Disi ye, ayı mir. O mir, bramaton mir. Bir laf aşmaz, reyat bırak kaşı. Hayır, hayır müşteri, haydi. Yon, fal, fal, kurna. Ne por kunda se çıtı tmiya da bize. Votan çaraveş kreatöve, ekan şumo. Çetta diyetikam. Kaş mi zes ne por, ikşabli. O mara zemr, çüştü izve müşteri. Çvar idan, çvar bu idan. Ola dzeza, si vam şkuam me polta, dem dzeza. Dzeza. Edhe kam, kam të shpia, kam gjyri, i vezloj kër, i vezloj. Ves pak, ves pak, dzeza, dzeza. Dzeza, për dhimën, a? Për dhimën, ola. Si se të shojnë ujën, a? Edhe që nuk zhosën, që ka qitë në me të. E, mishteri, qërë që të janë shumë të mira. Janë shumë të lira edhe kvalitet shumë i mirë. Nuk e lëshojnë ujën hitë, banë edhe për bërë, edhe për shi, edhe për loqë, edhe kusë si ka. Allo, e të mira ka kanë? Mira, dhe, provoj, provoj. Qërë bon, fu, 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 qërë bon. Qash, provoj. Jo, pe provoj. Vend, pe provoj. Provoj, serbes, provoj. Ku, ku thutë që në ka ku ma jam. Haj, ku, ku, vende. A pe dana e tjetërën? Jo, la vesh në nuk mëjsh me ditë edhe tjetërën, bile kësha provu ma më njërë. Merë, merë, serbes. Ha, merë. Falë më njërë, shumë. Mirë, kosh, merë. Apo drojmë? Ha? Apo drojmë? Po këtë s'po moj me dit, apo më lone, jo pa, pa e lënë pak zërë në... Ani, ani, jetë pak, jetë, hajtë. Po jetë qëne. Jetë, serbet. Hoj. Qashtë, mishtë, qashtë. Jetë, jetë. Hej! Hej! Çobos, kush me t'njekle? I pleva një porë, këpusta e podolla, ju ka tek, mu me bom bëshnet, pas jo zemë akë të shtysh. I bom bëshnet?